momenti i durimit, në qasin e fundit të epe dhe fitoren. Dhe kjo qasin është ajo që ti tjep durim që me vazhduhe. Të mamë kur fillon me të lodhë durimi, ti jep vetës durim, e ushen me durim edhe e te kërë në si fasë. Tema e fundit për sonte është rëndësia e besimit dhe teuhidit. Besim është besimi në Allahun subhanahu wa ta'ala, në madhërinë e tij se ai është krijuesi i qiellit dhe tokës, se vetëm ai meriton adhurim dhe është pronar i emrave dhe cilësive të lartë. Kjo është definicioni i besimit. Dhe monoteizmi është të veçuarit e Allahut në adhurim. Të gjitha format e adhurimit. Sot do të përmendim në vetëm përfitime që i kemi nga prania e monoteizmit në zemrat dhe mendjet tona dhe besimit, që nga kjo pasaj e kuptojmë edhe rëndësinë që ka, si pas gjurmëve dhe efekteve që i shkakton të na. Dhe përndohem të jemë konqes, për mësme u zgatë ma tepër edhe me qenë pjesë në më thonë përfundimtare këtyre pësimeve sot. Normalisht se monoteizmi është thelbi kësaj feje, besimi në Allahun është elementi bazik. Njeriu pa besim nuk mund të quhet musliman, njeriu pa monoteizëm nuk mund të quhet besimtar. Kjo është elementi bazë. Nëse këtu ne e qalojmë, këtë tjatë mi pasë në regullë, këtë është. Kjo është bazamenti, kjo është platforma. Këtë janë themelit. Nëse këtu janë të fuqishme, gjitha që në tonë biket është pastaj stabile. Nëse kjo është adopt, këtë që ti, dhe jo asë Allahu i madhërishëm, dhe shembull në aty që adhurin tjetë dhe që Allahot e shembullon me shtëpin e marimangës. Në më thonë, me një levizja thjesht e prishatë. Andaj dhe shumë njerëz që kanë imanin e dopt, besimin e dopt, ose monoteizmin e dopt, në momentet e krizës, më qoftë ajo një situatet vështirë ekonomike, qoftë ajo një aksidenti, qoftë ajo një smundje të rëndë, qoftë ajo një dështimin projektin e ti, atë shumë shqetësohet sa që do thotë ndoshta shkakton edhe çmendurit e ai. Kurse dhe besimtari jo, sepse besimtari i mbështet Allahut, edhe ajo me cilin ballafaqon një ditë, qoftë aksident, qoftë smundja e rëndë, qoftë domethënë dështim ekonomik, qoftë dështim ndonjë projekt të projekteve, i mbështet Allahut dhe vazhdon përsëri me ecë përpara. Andaj besimi në Allahun dhe suksesi që dhe Allahu e shtinat me ecë përpara. Siç thonë fjalë urtë e ulemave, nëse Allahu ta merr një gjë, të cilën ti e posedon, sigurisht se Allahu ka me të dhënë diçka që është më e mirë se ajo të cilën ti nuk e posedon. Kështu si Allahu, edhe s'ka ndodhur një jetë që Allah dikujt ja ka marrë një gjë se ka dhënë diçka më të madhe se ajo. Për shembull, shumë njerëz ose lini të verbër ose pastaj verbërohen. Mirë, po rezultati i kësaj Allahu pastaj jep prej dijes, urtësisë, mençurisë se nëse kanë të tjerë që nuk kanë të verbër. Nëse ka marrë syt, shikimin, ama e ka dhënë inteligjencën shtesë të cilën nuk e kanë. Dhe kjo është drejtësia e Allahut për gjithë. Nuk ka merr askujt diçka pa ia dhënë diçka që është më e madhe se ajo. Është mëshira e Allahut subhanahu wa taala. Dhe për këtë çka kur kemi na besimin si dhuratë nga Allahu subhanahu wa taala, ajo neve na ndihmon pasaj që të ballafaqohemi me sprovat dhe sfidat në mënyrë më të lehtë. E para, dobija e parë për të dhënë më shkurt, të gjitha do të mirësit në dynjë, në jetën pas vdekjes na i sjell neve besimi dhe monoteizmi. Të gjitha të mirat. Çka dush numëro? Lidhet me besimin në Allahun dhe monoteizmin ndaj tij subhanahu wa taala. Andaj kjo ka qenë thirrje të gjithë pejgamberëve. Të gjithë pejgamberët Allahu i madhërisht për këtë edhe ka krijuar gjithësinë. Për këtë edhe ka krijuar xhenetin dhe xhehenemin. Për këtë edhe i ka dërguar pejgamberët edhe i ka shpallur librat, për që njihet madhërimi që njihet Allahu dhe të adhurohet ai subhanahu wa taala dhe të mos adhurohet askush veç tij subhanahu wa taala. Andaj, nuk ka e mirë në dynja apo në ahiret e cila nuk është rezultat i besimit në Allahun dhe monoteizmit ndaj tij. Monoteizmi është shkak i largimit të gjitha shqetësimeve, brengave dhe pikëllimeve në dynja dhe në ahiret. Ju e dini rastin e Junusit alayhis salam, të cilin e gëlltiti balena, i cili ishte mbrenda detit, në errësirën e natës, që përmendet në tre errësira, në barkun e balenës, e cila është në errësirën e detit, e cila është në errësirën e natës. Dhe në këtë moment, çka është për të jartë? Lutja, la ilaha illa ente subhanaka, inni kuntu min adh-dhalimin. Nuk ka hyni tjetër veç teje, i larësuar që është Allah, unë isha për atyre që bëna zullum vetës. Monoteizmi ishte ajo që është për të jartë.
Dhe thëtë Allahu Gjelal, këdha li kënë në gjilim ominin, kështu ne ishpëtojmë besimtarët, të gjithë ata, dhe kështu ne ishpëtuam Junusin a.s. dhe ishpëtojmë besimtarët që kanë monoteizmin e tyre në zemrat dhe në jetën e tyre. Do t'i bëj shkurt sepse ka shumë përfitime, mos të shkujdesim nga baza. Tre, monoteizmi i pastër i ofron njëri siguri. Të gjitha shtetet, sot edhe të mboshtën bisedimet e konferencave të mëdha botnore, është që si t'i ofrojmë siguri banorëve të shteteve tona. Siguria fillimisht është subjektive. Ti vetë duhet të jesh i sigurt, të rezatosh siguri, pastaj të bëhet objektive në gjithë vendin ku jeton ti. Nuk mund të ketë siguri objektive që e ofron shteti në mungesë të sigurisë personale. Andaj Allah i madhreshëm thot: "Fa ayu al-fariqayn haqqu bil-amn?" Cili prej dy grupeve meriton më shumë sigurinë, monoteistët apo idhujtarët? I përgjigjet kësaj pyetje retorike që Allahu e prashton Kur'an, duke thënë alladhina amanu wa lam yalbisu imanuhum bi dhulm ulaika lahum al-amn wa hum muhtadun. Ata që besuan Allahun dhe këtë iman, këtë besim nuk e ndytën me padrejtësi. Atyre u takon siguria dhe ata janë të udhëzuarit. Intervenuan sahabët dhe thanë: "O i dërguar i Allahut, kush prej neve nuk bën padrejtësi?" Thanë: "Të gjithë na bëjmë padrejtësi, andaj imani jon po ndytet me padrejtësi që bëjmë." Thanë: "Jo. Nuk është qëllimi padrejtësive të zakonshme që e bëjnë njerëzit. Qëllimi është shirku." A nuk keni lexuar fjalën e njeriu të urtë Lukman, i cili tha: "Ya bunayya la tushrik billah, inna shirka la dhulmun azim." O birjem, mos i bën shirk Allahut, sepse shirku është padrejtësia më e madhe. Andaj, ato që besuan Allahun dhe besimin e tyre nuk e ndytën me idhujtari, shirk, atyre u takon siguria dhe ata janë të udhëzuarit. 4. Besimi i plot dhe monoteizmi i vërtet i ofron njeriu udhëzim të plot dhe sukses. Të gjitha hapat e jetës së tij, e cila pastaj pasohet me shpërblim dhe përfitim këtë botë dhe në ahiret. Andaj, kush është monoteist i vërtet dhe ka besimin e plot, është i udhëzuar tamam. Por ndryshe se i mungon diçka në këto elemente baza, atëherë udhëzimi i tij është sipërfaqësor, nuk është esencial. Sepse besimi gjendet në zemër, e cila shqiptohet me fjalë dhe manifestohet me gjymfyr, me vepra. Si ti bën veprime fetare, kurse në zemrën tënde mungon besimi i thellë, në momentet kritike dalë shesh. Se ti ke pas besim sipërfaqësor, se ke pas besimin e thellë. Kurse të tjerët e kundërta, në momentet kritike dalë shesh ai imani që është thellë në zemrën e tij, dhe ai mbetet i patundosur, i pa luhatur, domthon stoik në parimet dhe në besimin Allahun subhanahu wa taala. Monoteizmi është shkak 5 që Allahu i madhërisëm t'ia fshin njeriu të gjitha mëkatet që mund t'i bënai. Monoteizmi që ka aq i fuqishëm që rrezaton energji, rrezaton dritë e cila i djeg mikrobet edhe gjunahet. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithin që transmeton Enes ibn Malik radhiyallahu anhu nga ai, ja ibn Adem, se Allahu i madhërisëm ka thonë: "Ja ibn Adem, o biri Ademit, o njeriu, innaka law ataytani bi qurabi al-ard khataaya thumma laqitani la tushrik bi shay'a la ataytuka bi qurabiha maghfira." O njeri, po të më vije me mëkate sa është toka, por nuk më bëje mua shirk asgjë, do të vija unë ty me po aq falje nga Allahu subhanahu wa taala. Andaj nëse kemi na monoteizmin në vetja dhe nëse bëjmë gjunahe, a është normale të gjithë na të bëjmë gjunahe? Është njerëzore të bëjmë gjunahe. Por e kemi siguru monoteizmin në zemrën tonë, atëherë çka Allahu na sjell neve, po aq falje nga madhëria e tij subhanahu wa taala. 6. Monoteizmi neve na siguron xhenetin. Nuk mundet me hinë xhenet pa monoteizëm, pa besim në Allah. Ajo është çelësi e xhenetit. Fjala la ilaha illallah, që është manifestim i besimit tonë dhe që është, do thot, maksima e islamit ose dëshmia e përkatësisë sonë fejsë islame, është qelësi i xhenetit. Pa te nuk mund të hinë askush në xhenet. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Men shahida an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh." Kush dëshmon se s'ka hyjni tjetër veç Allahut, i cili është një parivar dhe pa ortak, dhe se Muhammedi është rob dhe i dërguar i Allahut, dhe se Isa alayhi salam është rob dhe i dërguar i Allahut, dhe fjala të cilën e hudhi tek Mërjemja dhe shpirti prej tij,
dhe se gjenneti është i vërtet, dhe se gjehenemi është i vërtet. Atë njeri e futë Allahu në gjennet, pa marë parasysh sa pun ka bë aj. Në më qëllimi është, edhe nëse ka pak kapital dë vetin, përveç farzeve tjerat, Allahu përshka këti besimi që ka me vete, është në gjennet. Normalisht me kush që më zbën kufër dhe shirk në vëpimit e veta. Por, kapitali i dobet me monoteizëm, të shtinë gjennet. Kapitali i shumët në munges të monoteizmit, të shtinë gjennet. Zotin arruti. Andaj është i rëndësishë monoteizmi dhe besimi. Që stabilizon jetën të anë në dynjohë dhe normalisht fiton gjennetin me te. Shtatë, monoteizmit pengon nga hyrje e përhershme në gjennet. Nëse ki monoteizm, së mundësh me qenë banor di përhershëm i gjëhenimit. Normalisht, nëse ki më kate të më dha digjesh, dhe sa të pastrohesh. Për shemull, nëse ju një gjemëtri smirën e shumë me amvistrin, dhe shta dhe me pastrim të robove, po maqinat e larjes, kanë dhe më thonë 40 gradë, 60 gradë dhe 90 gradë. Më vërësisht, qëfar roba është lanë? Robat me ngjyra, robat leshit, apo robat bardha? Pse temperatura rritet, sepse robat e bardha për të pastru mirë duhet 90 gradë, temperaturë më e lartë. Ma shumë duhet me djegë ujin. Edhe këto, puna e njerit, nëse në hiret, nëse ka pak gjunahe, më ja falë Allah, nëse ka pak ma shumë gjunahe, duhet më djegë. Përmi latë gjunahe, e pasaj me kalu në gjenet, nëse ka besimin në Allah në vete dhe ka monoteizmin në vete. Thot për nga meri sallallahu alaihi wasallam, fe inna Allah harrama ale nari, men kale la ilaha illallah jeb tegi bidhalike vajhë Allah. Allahu ja ka ndaluar zjarmi të djeg atë njeri që thot la ilaha illallah dhe të sinqerisht nga zemrëti dhe sunan me këtë thënje knasin Allahu subhanahu wa ta'ala. Kjo është e shtata, do më pengon për qëndrimin e përhershëm gjëhenë. Tet gjithashtu do më dhonë argument për këtë është hadithi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ku thot se, në më thonë, del nga gjëhenemi, aj që në zemrën ti ka sa një grimës, meli iman në zemrën e ti. Edhe nësë është minimum imani ti, aje është përton dhe nuk lejon që tjetë banori përheshëm i gjëhenemit. Nantë, monoteizmi është ka ku ma i madhë përfitu kënaqësinë e Allahut dhe shpërblimin prej ti. Dhe thot, kur e pyesin pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, kush është më i lumturi që do të fiton ndërmjetësimin tënd dhe do të vot banori xhenetit, thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, men qala la ilaha illa Allah khalisan min qalbihi aw nafsihi. Ai që thot fjalën la ilaha illa Allah me sinqeritet të madh nga zemra e tij ose shpirti i tij, ai do ta meriton ndërmjetësimin e Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, i cili ndërmjetësim do të thot largim nga xhenemi dhe futje e tij në xhennet. 10 të gjitha veprat dhe fjalët e dukshme dhe të mbrendshme mbeten peng të pranimit apo refuzimit në besimin ton, në monoteizmin ton. Pa marë parasysh sa bëjmë veprat të mira, nëse s'kemi monoteizëm, ato nuk i pranë në madhënia Allahut të gjitha. Pse nuk ka en me të cilin vinë ato. Ena e veprave të mira që i pranë Allahu është monoteizmi. Nëse s'ka en, nuk pranohen ato. Ka kushte. Ande kur e pyesin pejgamberin sallallahu alaihi wasallam për një njeri i cili ishte human bamirës, a do të fiton ai xhennet? I thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, jo, sepse asnjëherë në jetën e tij nuk tha, asnjë çast në jetën e tij nuk tha, o Zot, më fal mëkatet ditën kur dalin para madhërisë tënde. Ande nuk mosbesimi i tij në Allah dhe në ringjallje ishte shkak që ai njeri domthon të mos përfiton nga humanizmi i ti. Se për atë humanizmi e bënda, për jënë për Zotit, e bënda për lavdin e ti. 11. Monoteizmi jaleton njeriu të bën të gjitha veprat e mira që i bën dhe të largohen nga të gjitha mangësit dhe mëkatet që i bënaj. E ngushlon në fatkeqësi dhe jaleton dhimbjen në atë momente. Edhe kjo shihet qartë, për shembull kur ndodh një vdekje në fatkeqësi, në aksident, një familje besimtare, ata e kalojnë shumë lehtë. Sikur që kishim në një rast për shembull para 3 javë, një muaj, një djalë i ri 36-7 vjeçar vdes, jo në aksident, po
nga dita që thua. Po i ri. Edhe zakonisht rrejë, thë shumisa e rrejë u mërditën shumë. Mirë po baba i ati djallit, thonte, unë e që nga momenti që ka lindë, e dija se një dit do të balafaqohem me këtë moment, momentin e vdekes. Së, është logika e thjesht, se zi që lindë edhe vdes. Mirë po, kush e bëri këtë babë, ka që durimtar, e bëri edukimi ti në gjami. Ku aje edukoheshte se duhet bëjmë sabër fatkesive dhe t'im shtetim e Allahut në momentet e vështira. Dhe aje besim që kishtaj në Allahun, edhe aje monotizim që kishtaj e bëri atë durimtar për balë kësaj dhimbje, për dalim për shemon për rasteve të familjeve jo fetare, jo të devoqme, jo besimtare, aty duhet injekcione të qetësimit për t'imbajt ata dhe të këtjelt, për ndryshe, të gjithë dhe të alivanosin, apo, më do t'i kapë histeria, edhe do të bërtasin si kurse të jenë të shmendur, atë si kurse ndodhë në më thofa familjet jo besimtare. Edhe kjo është shumë e vënseshme, andej, monoteizmi vërtet, kur ta kemi na, atë në ndimon për të nejletu e neve të gjitha dhimbjet, të gjitha fatkecit. 12, kur kemi monoteizm të plot në zemrën tonë, atër Allahu në e bënd të dashur besimin dhe në e stolis atër në zemrën tonë. Dhe në e bënd të urejtër kufrin, mëkatin, qërodin. Dhe në bënd Allahu të udhëzuar plotësisht. Edhe kjo është shumë e vërtet, për shembull fëmijët që vinë nga familjet e edukuara fetarisht. Mund të bëjnë çka mos njëtën e tyre, mund të devijojnë edhe ata. Ama asesi ata nuk mund të arrin deri në kufër. Mund të bëjnë lloj-lloj mëkatesh, ama kur imani nuk e shesin. Dhe kur nga imani, nga besimi nuk zhvishen. Pse? Sepse atyre Allahu ka bërë të dashur besimin. Vaj jep ndoshta pasionit për parësi ose epshit ose qefit momentet saktume, mirë po, kur të vjen puna kritike besimi apo ofertat besimi apo kërcënime që i bën, ai e zgjedh besimin. Edhe nëse i kushton me jetë. Edhe kemi pas në plot raste në historinë moderne, të djemve të ri, për shumë për lagjeve tona, në perëndim, jashtë, në vende ndryshme, bëjnë qmas. Në kur vjen pyetja imani, besimi, thotë, asesi, unë jam besimtar dhe këtë s'ka kush më lohat. Bile, bile, e gjenë ma fanatik në është se disa tjerë që i logajt në është pak ma të devoqëm. Pse se është mbjellë të ata imani dhe Allahu u a ka bëtë të dashur atyre këtë besim. Dhe ai nuk është i gatshëm me ndru atë me asgjë. Po, thot, jam mëkatar, i kam mëkatet e mia, i kam mangësitë e mia, jam i vetëdijshëm për këtë gjë, mirë po kur vjen puna e imanit, atë nuk ka kompromis, atë nuk ka negociata. Atë nuk ka koncesion në më shupe, s'ka. Kto është domo pika e kuqe edhe këtu ne, se po lëshum pe edhe këtu mos çana mbeti, s'na mbeti më asgjë. Andaj, monoteizmi i plot domo na bën neve tamam me iman të plot dhe iman që e duam atë. Dhe jemi të gatshëm të flijohemi për të. 13. Besimi i plot dhe monoteizmi i sinqert ja leton vështirësit njerëzit dhe ja pakson dhimbjet atij. Ande atë sa ma të plot e kemi monoteizmin, të gjitha vështirësit dhe vuajtje që na vijnë në zemrën tonë janë më të lehta. Kemi zemër të qetë, stabile, kemi zemër të gjerë, të zgjeruar kuptimin e rahatisë dhe i nështrohemi caktimeve të Allahut subhanahu wa taala. Që, sepse besimi në Allah ndërlidhet me çka? Me besimin në caktimet e tia. Dhe aje që në ndodhë neve, nëse është caktimi Allahu subhanahu wa taala, atër e sprish pun që në ka ndodhë. Dhe na imi të gatshëm të nështrohemi dhe do të tjene caktimet e Allahu subhanahu wa taala dhe kjo në bën neve zemër gjërë. A ne pra qka tek muslimanët nuk ka psikiatri dhe nuk ka spitale dhe më dhëmë për smundje mendore. Edhe numri i atyre që i ka plan që mënduria është minimum. Pse sepse imani është ajo që undimon që të balafaqojmë të gjitha situatat e vështira në jetën e tyre dhe të i kalon ato domo pa u prek dhe pa u dëmtu as pak nga këto smundje. 14. Besimi i plot dhe monoteizmi i vërtet e shiron njeriu nga robërimi njerëzve, nga frika për tyre. Shpresimin në to, puna për to, e kështu më radhë. Na e shohim edhe sot, se sa e sa njerëz i bën viktime famës së vetë. Për shembull është i bindur se ajo që e bën, ai është gabim. Mirë, përderisa
përderisa populli e han atë që e bën ai, edhe e ka përdin ose e pranon si gjë normale, ky vazhdon të vojat. Është pra viktime e famës vet. Apo interesi për karrierën e tij e bën që të shkel parimet e besimit të vet vetëm të arrinë nivele më të larta në karrierë. Ose friga se nëse ai i lën për shembull këto veprime që i bën, nuk do të ketë burim furnizimi, risku, pasuria, nuk do të ketë më famën e vjetër, nuk do të ketë rrethin e vjetër, nuk do të ketë autoritetin e vjetër, mo, nuk do të rinë njerëzit me te, nuk do të përfillin, nuk do të bëjnë foto me te, kështu më radh. Këtë këto, shkaknën të ajtë që ka frikë, se ndoshta unë e mo, nuk do të jem i njohur si kam qenë, punë e mave. Se dhëtë një fjale urte një për ulemave, sa njerës të pa njohur në tokë, asë kusë njef, janë njohur në qilë. I njef Allahu dhu gjelar, i njohin me laqet. Nuk është më nësi unë edhe te a në njohin njerëzit neve, vallaj po. Sa është më nësi neve të në njef Allahu i madhërishëm. E pasaj krijesat e pasë dhe si janë me laqet. A t'jesh i bindën se, po t'jesh i njohur të Allahu, Allahu gjithë gjithë i din. Dhe i njohur të me laqet e tia, për shkak veprave të mira që i bënë, sepse ti nuk mund njëhesh të Allahu dhe me laqet i jam me mëkatet e tuja dhe me neglijencën tënde. Po u bërë i njohur të Allahu me adhurimet e tuja të fshehta dhe veprat e mira dhe u bëhe i njohur të me laqet, tu e nia ta zërin e lutjes tënde, zërin e dhikrit tënd, zërin e Kur'anit tënd. Atëherë ata do të bëjnë që ti jesh i njohur as të njerëzit. Kush e vazhdoi përmendjen e emrit të dashurit ton Muhamedit sallallahu alaihi wasallam 14 shekuj më radh? Ajo, sepse ai ishte i dashur i Allahut. 14 shekuj emrit i përmendet dhe do të vazhdojnë të përmendet edhe shekuj më radh, përderisa ka njerëz këtë botë. Ashtu është edhe me Isën alaihi salam, ashtu është edhe me Musën alaihi salam. Kush e përhapi ose me Ibrahimin alaihi salam mia vite? Kush e përhapi domethënë emrat e tyre, përveç Allahut të madhërishëm i cili i dashti ata dhe pastaj i bëri ata të famshëm, edhe pse një pjesë e madhe njerëzve mundohen të zhdukin famën e tyre në forma të ndryshme. Edhe unë edhe ti, nuk është më rëndësia a jemi të famshëm të njerëzit, sa është më rëndësia a jemi të famshëm të Allahu dhul gjelal. Dhe nëse arrin famë të Allahu, më su brengosë. Dhe të jetësh i qetë, i rahatshëm, stabil, edhe normalisht do të kaplon mëshira Allahut dhe begatit jenë të gjitha andë. Do t'jesh e rahatshëm dhe stabil dhe mos u mërdit as pak. Andaj, ky besim në këtë formë atërë t'jep krenaritë e vërtet, në dëshmëritë e lartë dhe famën e kësaj bote gjithashtu, por adhuruar si Allahut i cili nuk ka synim as kënd tjetër veç ti, vetëm atë e shpreson, vetëm për ti frigohet, dhe kështu e plotëson suksesin e ti dhe arin shpëtimin e ti këtë botë dhe dinë kur delë para Allahot do gjera. 15, kur monoteizmi është i plot në zemrat tona dhe e realizojmë 100% në jetën tonë, atëherë edhe pak punë të Allahu bëhet shumë. Si që ka thonë ulemat e më hershëm, rubbe amelin sagirin, ju këpiru hunnije. Sa pun të vogla, i rrit sinceriteti. Dhe sa pun të mdhaja, i zvoglon munges e sinceritetit. Ande kur na e synoj me veprën tonë Allahun, që është sinceriteti, ata e pun e vogl dhe rritet, së është e bereqeshme. Mirë për kamun si vijen pun të mdhaja, nduken e njerëzve, po nuk janë sincerta për Allahun, Allahu i zvoglon e riban shumë të vogla. Dhe pra qëka këtë, Allahu i madhërishëm, ja shumë fishon shpërblimet të sinqertit, që një vej për të mirë, ja shpërblen me 10, me 70, me 700, me shumë fish pa kufi. Kështë thjesht, mëshirë Allahut, e cila vjen si rëtat i monoteizmit, që e kemi na në zemrën dhe mendjen tonë. 16, Allahu i madhërishëm, i garanton monoteisteve të vërtetë, triumf, fitore, ngadhnjim, krenari dhe sukses në këtë botë. Se cili monoteist, pa marë parasysh sfidat, peripecit, vështirësit dhe të lashet me të cilat balafaqohet,
Allahu në fund e jep ati triumfin. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, gjithë në erimin Mekë, sa e sa vështirësi kishte. Ishte i vetëm, persekutohej nga njerëzit, bojkotohej nga fiset, kishte kundërshtime të mëdha nga paria e Mekës, e detyruan të braktisë vendlindjen. Shkojnë në Medinë, nuk e lanë rahat, sulm pas sulmi, luft pas lufte. Mirë, pas 23 viteve, u këthyj përsëri në Mekë si triumfues. U këthyj fitimtar. Dhe ata thonin se Muhammedit i vdiqen djemt dhe ai është sojsosur. Ska për jashtë gjë. Huel epter. Mirë, po Allahu i madhërishëm i shkatëroi ata që thoshin se Muhammedi është sojsosur, e mbeti Muhammedi sallallahu alaihi wasallam dhe emri i tij përmendet akoma. Dhe u tha inna shaniaka huwal abtar. Ata që të çajnë ty, ata janë sojsosur. Edhe doli në fund triumfues. Edhe në fund luteshin të gjithë që dua fal Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Dhe u tha kur i mlodhi banorët e Mekës, pasi hyrjes triumfuese në Mekë, tha çka mendoni se unë do të bëj me ju? Zakonisht është gjithë perandorët kur kanë shkel qytetet e mëdha të shteteve që i kanë sundu ose i kanë okupu, pushtu, kanë bë kërdin më të madhe në qytetet e mëdha, në krye qytetet e tyre. Kush e lexon historinë, domethënë e pushtimeve të qyteteve të mëdha e merr vesh këtë. Po gjitha mas, normalisht shkatrime, rënime, masakra dhe do të thotë vrasje masive. Edhe këta banorët e Mekës, tu e ditë historinë e kaluar që e kanë bërë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, mendonin se tash mo uart fundi. Andaj dhe u tha, çka mendoni se do të bëj me ju? Zakonisht kanë mendja të më e keqe se si kanë bërë gjithë pranë do të bësh atë. U tha Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, ikni jeni të lirë të gjithë. Kush rrin në shtëpinë e tij është i sigurt, kush rrin qafë është i sigurt, kush rrin në shtëpinë e Busufianit është i sigurt. Tha përveç 6 emrave, që si të ishin të akuzuar për krime lufte, ato duhet të paraqiten para gjyqit edhe të dënohen. Ama të tjerët jeni të falur. Edhe kjo ishte, do thot, momenti më interesant që askush nuk ka arritur ta bënë historinë e njerëzimit, atë që ka bënë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Andaj monoteizmi i ofroi atij mundësinë e triumfimit edhe realizimit të asaj që e tha Allahu në Kur'an, që është prej sureve të fundit të zbritura, idha jaa nasrullahi wal fath. Wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Kur të vjen ndihma nga Allahu dhe triumfi. E çojësh se njerëzit futen fe turma turma, grupe grupe. Atëherë lavdëro dhe falëndro Zotin tanë dhe kërko falje për ti se ai është që e pranon pendimin tanë. Ishte kjo signal që thot Ibn Abbas radiallahu anhuma, ishte shenjë se është afruar e gjeli Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Pas kësaj nuk ka përjetu më shumë, se u realizu misioni ti, triumfoj parimi ti, feja se në ja shpalli Allahu subhanahu wa ta'ala. Kështu ndodhë edhe me se cilin njëri për neve. Aqë sa më të plot e ka monoteizmin, aqë ma sigurt e ka triumfin. Aqë sa ma dopt e ka monoteizmin, aqë ma dopt e ka triumfin. Andaj njëra për arsyeve të dekadencës e muslimanve është mu kjo. Mungesa e realizimit të monoteizmit realisht si duhet në jetën e tyre. I vjen udhëzimi i plot tyre njerëzve, u letohet çdo e vështirë, përmirësohet gjendja e tyre dhe kanë qëndrime dhe mendime të sakta. 17 dhe e fundit për përfitimeve që në jep neve monoteizmi dhe besimi shëndosh, është se Allahu i mbron besimtarët monoteist nga çdo kurth dhe çdo e keqe. Inna Allahu yudafiu anil ladhina amanu, Allahu i mbron besimtarët. Tash dikush ka mundësi me thonë, po sa e sa besimtar persekutohen, dënohen, rrihen, vriten, e pse nuk i mbron Allahu? Ato janë shembuj për t'i ngrit lartë, mirë po sa her i ka mbrojt para asaj. Ande Musën a.s. e rriti në prehën në faraonit, në prehën në armiku të vetë. Kur dënë Allahu me të mbrojt, mbron. Ju e dini shumë i të gimin e Musën a.s. Erdh urdhri faraonit që çdo djalë nga Izraelit të mbytet. Nona e shoj djalën e vetë në Nil.
në atë shportën, lumi me vartë e vetë e qëjtë të palati mretit. E ponë gratë, a, sa gjalli bukur qënë, e morën. Edhe dashti Allahu që këtë, i qëri nesët të botë armiku kryesor i faraonit të rritet në prehnin e faraonit. Kjo është forma se si Allahu e mbron besimtarin. I kryon mënyrat dhe mjetet për të vazhduar jetë e ti, deri sa të realizot misioni ti. Edhe njëtën e përdishme dhe të na sot ndodhë shpesher, për ti nuk e kupton dështëta, se nuk analizon. Se sa e sa herë Allahu të ka ruajt dhe të ka mbrojt nga kurtet dhe hilet e tjerëve. Dhe pas e tjep qëtësi, stabilitet, siguri, rahati edhe jetë e kanëshme. Thëtë Allahu gjallë, men amila salihan min dhekirin au untha vohu mu'minun, fele nuhjenna u hajatën tajiba. Kushtë do që bënë vepat mira, qëftë mashullat po femër dhe është besimtar, a njëri ka përjetuar jetë të kanëshme në këtë botë dhe atë, do të shpërblim e shpërblimet matë më dhe ditën kërdet për Allahut subhanahu wa ta'ala. Andë thot, Imam Abdurrahman al-Saadiu, rahimullah ta'ala, në tefsirin e ti, u shawahidu hadhi gjumel minë në kitabi vë sunë në këthire. Argumentet për këta 17 pika që i përmendëm, janë të shumë të në Kur'an dhe sunet për nga mërë sallallahu aleyhi vësëm dhe janë të njohura. Andë në kunalëm të gjithave, të javëm argumente shtesë, po mjaftuam për disa për me tregu se këtu sa të dush ka me furtë. Dhe thot Imam Ibn Taymija, rahimullahu ta'ala, wa lejse lil kulubi sururun, wa ladhëtun tamë, illa fi mahabbetillah, zemra, nuk mund të përjeton gzim dhe knaci të plot për vetë se duke dasht Allahun subhanahu wa ta'ala, wa të karrubu i lejhi bima ju hibbu, dhe t'i afrohet ati me ato vepra që i dënë Allahu subhanahu wa ta'ala, wa la të timme mahabbetullahi illa bil e radhi an kulli mahbubin se wah, dhe nuk mund të realizohet dashuria e plot e jon dhe Allahut për vetë se duke a këthyrë shpinën gjdo gjë që mund të duham veç ti subhanahu wa ta'ala, wa hadha haqiqatu la ilaha illallah, dhe kjo është kuptimi i plot i fjallës la ilaha illallah. Të duham vetëm Allahun të rësisht dhe të ja këthejmë shpinën gjdo gjë që mund të duhet veç Allahut du gjelal, arthet na jemi besimtar të plot dhe kemi realizuar besimin dhe monoteizmin e plot. Tashone nëse dëshirojmë që të zbërthejmë të gjitha këto pikat na duhet edhe ma shumë ko, po pasi që është edhe ora e fundit, edhe lodhja e bënd vetën, në më kaqë të përfundojmë duke lutë Allahun e madhërishim që të kemi besim të plot, monoteizëm të vërtet, dhe që ta na shoqëron vazhdimisht në jetë, me të thjetë do të ballafaqohemi, do të ballafaqohemi të gjitha vështirësitë, problemet dhe telashet dhe do të dalim triumfues ndaj tyre, dhe na kapën rahmeti Allahut këtë botë dhe pastaj të fitojmë shpërblimin e tij ditën kur dalim para mëvnisë Allahu të gjarë. Zotë jëshë përvrif për vëmendjen, kujdesin, durimin, inshallah Allahu ju mbulon me rahmetin e ti, u jep bereqet në jetën e juaj, u jep sukses e studimet e ti juaja, na me kaqë e përfundojmë këtë orë të fundit, edhe në mëllon e bëjmë pasaj ndenjen e lirë, kush ka vullnet energji me vazhdu, vazhdu, kush është në mëllon një angazhu më angazhjime tjerë, se ka nevoj përpëshim, është i lirë, zotë jëshë përvrif, dhe selamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.